Cila është kauza që keni me shtynë nëse buni deputat? Kauzat rinore dhe artistike. Nëse merrni mandatin, a keni me vazhdu me qenë deputat apo keni me kalu në ndonjë post tjetër? Nuk e di. Cila taksa mendoni se duhet me ullë dhe cilat me urrit në Kosovë? Me ullë IT-ja dhe mjetet e konkretizimit shkollore, ndërsa me ngrit pa të shumë duhani alkoholi. Cilat janë tri amandamentet e para që keni me i propozu? Rinore dhe artistike. Cilat janë tri problemet apo nevojat kryesore të komunës për nga veni? Kyçje në autostrad, trajtimi i ujrave të zeza dhe avancimi i qashtjes gruas femrës. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Jo. A ka gjasa me votu kundër qëndrimit të grupit tuaj parlamentar? Po. Cili grupi diskriminuar do të ndjej më shumë ti për krajën tuaj si deputet? Artistat. Çka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Do të ngrisim çështjen në kuvendin e Kosovës. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë me qymyr? Kundër. A jeni për apo kundër djegjes së qymyrit nëpër shtëpi Xhadimrit? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Kundër. A jeni për apo kundër shitjes së telekomit të Kosovës? Pro. A jeni për apo kundër ndërtimit të autostradës së Dukagjinit? Kundër. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës me Serbinë? Pro. A jeni për apo kundër ndërtimit të hidrocentraleve në lumenjtë të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër mbylljes së universiteteve publike nëpër komuna nëse nuk i akreditohen programet nga agjencia akreditimit? Kundër. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Kundër monopolit. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë së njëjtë? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër kuotës për deputet nga diaspora? Pro. A jeni për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteranët e luftës me të cilën është abuzu? Pro dizajnimit. A jeni për apo kundër heqjes së kartonit të gjalbërt për diasporën? Pro heqjes. Kush po a financon fushatën? Vetë me kredi. Sa vende pune keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbaj gjatë kohës kur keni me qenë deputat apo minister? Kam një vend pune, vetëm një vend dhe të mbaj. Sa janë të hyrat mujore dhe qëfar pasurie keni? Pag e mësën vëndësit, 430 euro. A e keni pasurin e përbashkët me bashkëshorten? Jam frek, ende ju. A keni me regjistru? Pa tjetër. A na jepni një datë kur keni me regjistru? Një kotë të caktuar. Brënda aktiviti. Herën e fundit kur jeni sëmur, ku jeni shëru, në spital privat apo publik? Publik. Ku keni me shku kur të bëni deputet nëse sëmureni? Publik. Fëmijët tuaj, a janë në shkolla publike apo private? Janë të vajzë shumë. Ku do t'i dërgani? Publike. Sa familjari keni të papun dhe a keni me i punësu gjatë kohës që keni me marë mandatin? Vetëm grua në kam të papun, është diplomuar nëse i pëtë mundësia dhe është profili caktum pa tjetër që është mirë me punësu, pra të arsye ka përfundu studimet. Qysh keni me votu për fatin e Trepqës, me u privatizu apo me mbet në qeverisje shtetrore? Realisht, jam pro privatizimit të aseteve publike, sepse në një formë korupcioni është pak ma largë durve të qeveritarve. Me cilin projekt keni me kushtëzu votën tuaj për bugjet? Projektin për artin dhe për operën, për shtëpinë e operës. Cili ka me qenë projekti apo puna me të cilin jo keni me lanë gjurmë si deputat? Të jetësohet andre artistëve për shtëpinë e operës, andre muzicianteve. Sa pyetje parlamentare keni me i parashtru brenda një vite? Nuk e di, sa herë që ka qashtje të kulturës, në përgjithësi dhe edukimit. A mund është me na dha një numër? 5. Sa takime me qytetarë keni me i mbaj gjatë një viti apo mandati? Ndoshta çdo 2 muaj. Sa takime? Çdo 2 muaj 6 takime vetë. Makinat më të vjetra se cili vetë nuk duhet të lejohen të importohen në Kosovë? 2010-2011. Sa dëgjime publike keni me iniciu në komisionet ku keni me qenë pjesë? Sa është nevoja për dëgjim publik? A jepni dorëheqjen nëse ju ngritet akt akuzë?
nëse konfirmohet akt akuza. Jepni dorëzim. Patjetër. A e votoni rrëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuzë? Nëse konfirmohet akt akuza, patjetër. A e votoni një qeveri që i ka mbi 15 ministri? Varësisht. Jo. Sa zëvendës ministra duhet i ketë një ministri? 2. A keni me i votu për antarësim në bordet të ndërmarjeve publike dhe shëshërore njerëzve që nuk i plotësojnë kushtet për emre? Kor, jo. A keni me i bo transparente fondet e partisë? Po. A keni me i hap dokumentet faturat në kuvend apo ministri? Po.